Rruga Kristo Sotiri gjendet në lagje numër 18. Ajo përfaqëson një nga pikat më kritike në qytet, pasi bëhet e pakalueshme sa herë bien rreshje. Këmbësorët e kanë të pamundur kalimin nga një trotuar në tjetrin, ndërsa drejtuesit e automjeteve i shoqëron pasiguria, pasi prania e ujit nuk i lejon kontrollin. Megjithë problematikën që mbar, ndërmarrja përgjegjëse rruga është mjaftuar së fundmi me riparimin e një grope ku mbizotërojnë gurët dhe një tabelë që sinjalizon punime në rrugë, por që më shumë se sa paralajmëruese, ajo është ndryruar në një burim aksidenti për drejtuesit e automjeteve, pasi në këtë segment mungon ndriçimi gjatorëve të mbrëmjes. Rruga Kristo Sotiri është një nga nyjet lidhëse të qytetit, pasi gjendet pranë disa institucioneve arsimore, duke bërë që problematikën ta vuajnë edhe nxënësit që frekuentojnë shkollat. Ndërsa nuk kanë munguar kërkesat e banorëve të zonës drejtuar Bashkisë Durrës, e cila nga ana e saj është mjaftuar së fundmi me riparimin e kësaj pjese të rrugës. Adrianet ka pasqyruar në vimësi situatën që krijohet veçanërisht në ditët me shi. Por referuar informacioneve zyrtare, edhe përgjatë këtij viti kalendarik, nuk do të ketë një rikonstruksion të plotë për këtë segment rrugor, duke penalizuar jo vetëm banorët e zonës, por çdo përdorues të saj.